Lumi Seman doli nga shtrati mëngjesin e së dielës në fshatin Morris të Lushnjës, duke krijuar një situatë të rënduar për banorët dhe qarkullimin rrugor. Prurjet e shumta përmbytën disa segmente të rrugës Morris Kozare, ndërsa hyrja kryesore e fshatit u bllokua pasi niveli i ujit arriti mbi 30 cm. Banorët ndërkohë qëndruan jashtë gjatë gjithë natës nga frika e vërshimit. Toka bujqësore janë në ujë dhe disa banesa brenda argjinaturës rrezikojnë të përmbyten. Autoritetet thonë se situata është shkaktuar edhe nga hapja e kaskadës së Devollit dhe shkarkimet e hidrocentraleve të Banjës dhe Moglitës. Përmbytjet janë regjistruar edhe në Mbrostarura, ku stalla bagëtish dhe një pulari janë zhytur në ujë. Ndërkohë në Feras ka nisur procesi verifikimit të dëmeve të shkaktuara nga përmbytjet. Nënkryetari i bashkisë Fier Nusret Avdullahi tha se evidentimi kërkon kohë dhe bashkëpunim me banorët. Kemi shtuar disa grupe pune dhe sot dhe nesër besoj që do ta përfundojmë plotësisht për të gjitha rivlerësimin e dëmeve në familjet në fshatin Feras. Duhet të theksoj, njerëzit janë në të drejtën e tyre për shqetësimet që kanë, por duhet kuptojnë edhe vështirësitë që kemi. Në zonën e prekur nga Semani ka qenë i pranishëm edhe ministri i mbrojtjes Piero Vëngu, i cili garantoi ndihmë të menjëhershme dhe transferimin e bagëtive në ambiente të sigurta, përfshirë tregun e gjës së gjallë në Fier. Aty kam problemo në ushqimi koncentrat, në parasysh po vazhdojnë ta shpërndajmë. Edhe në Fier, edhe në Lorë. Ne e dorëzojmë njësi. Në Morris mbërriti gjithashtu kreu i emergjencave civile Haki Çako, i cili deklaroi se prurjet ishin të paparashikueshme dhe të pamundura për të ndalur. Situata është kritike, është një situatë që ka ardhur si rezultat i prurjeve të jashtëzakonshme që ka pasur lumi Devot. Po vazhdojmë ta monitorojmë situatën, ajo që vlen të theksohet është që deri në këtë moment nuk ka dëme në njerëz apo dhe në gjë të gjallë. Prurjet e Semanit priten të rriten pas mesditës, ndaj strukturat e emergjencave janë në gatishmëri të plot. Autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve të shmangin zonat e rrezikuara dhe të ndjekin udhëzime zyrtare deri në stabilizimin e situatës.